Për herë të parë, qyteti i 1-1 dritareve jufton në sheshin e kalas 2400 vjeçare, në Castel Dance Berat, ose Festivali i Stinës së Bukur, me pjesëmarrjen e këngëtarëve më të rinj të vendit. 16 krimet më të reja do të interpretohen në këtë spektakël të organizuar nga studio muzikore Dy Kodikët në bashkëpunim me Radio Televizionin Shqiptar.